Mi kryer sërish në 21 grad në këtë studio të brendshme tonën për shkak të aktiviteteve në krye qytetit, të cilat e kanë një super zhurmë që neve na pamundsojnë me mbajtë emisionin në terasën e jashtme. Gjithsesi, edhe këtu po jemi bashkë deri në orën 23. Tashmë unë afër vetes kam mysafirin tonë të dytë, me të cilin në fakt është për herë të parë në një nga emisionet tona që prej zgjedhjes së tij si kryetari i Federatës së Basketbollit të Kosovës, kështu që i them urime kështu edhe në përmes ekranit, edhe faleminderit që je këtu. Faleminderit shumë për urimet dhe për ftesën, është kënaqësi. Si je? Shumë mirë. Unë të pashë të tek sot, sepse do të klasi ma shumë edhe për një ngjarje që na boni kritve me undi mirë saj përket fushës së basketbolit, po e pashë të tek sot, po më duket kishe gjithë kohën edhe i kishe shprejt gjitha ato, po them mirë kuptimin, falenderimet, gjitha për saj përket këti kampionati që unë bajt. Sinqerisht po, falenderit, po e kemi pas një periudhë jashtë zakonisht vështirë, do të vështirë në kuptimin pozitiv, sepse kemi pas shumë angazhime, shumë punë. Shumë obligime dhe mbram kemi qenë gjithë në ato emocione të fitores në ndeshjes dhe të arritjes ati synimi që e këshin caktu para prakisht vetës, që sot e po ashtë arsyshme që tullem dhe t'ja jap një falendrim gjithë atyune që sigurisht e kanë meritu. E që ishte një numër kogja i madhi falendrimeve. Pa tjetër. Kjo e lëtë në nënkuptohet që ka qenë një numër i madhi njerëzve cilë kanë punu në një organizem ka ishtë madhë. Nëse mund të theme e prej kretë këtëne, për pos falinderimeve edhe kësaj shprejes të ande që gjithë shka ka qenë në regull. A kemi reagime të njëta edhe nga ta që duhet me marë reagime, nga FIBA në këtë rast? Absolutisht po, absolutisht po, sot e kemi marë një letër shumë bukur edhe shumë thëmë frimzuse për neve dhe për tardën, ku na kanë falinderu për kretë ato që kemi bo, ku na kanë përgzu për punën e mirë cilën e kemi bo, edhe në cilën kërkojnë nga ne që të vazhdojnë që të punojnë kësi se edhe në tarënë. Përgëzime ka marrë shumë, nga shumë aktër në ndryshëm, nga shumë njerës në ndryshëm, po gëzon fakti që ata cilë të fakt jenë organizator të kësaj gare që nga kam besu neve, do të të si komitet organizativ lokal, si që quen ata që të organizojnë këtë gare, janë doa jashtë zakonishtë të naqo. Pra ata që si jom për t'informu më rrët basketbolet, edhe pëse ndështë atë gjithve ju ka hynë vesh sot kjo fitore e madhe e djelë moshave në të moshës 18 vjeqare që unë bajtë kampionati evropian basketbol në Prishtinë. Po si organizu brenda federatës kjo nxarje? Me mobilizim t'jash zakon shumë gjithë federatës. Natyrisht të fillu prej me e si kryetarë. Edhe bordi ka qenë jashtë zakonisht aktiv një pjesë e ti në këtë organizim, po ajo që e ka barë në kryesore, ka qenë kryesusja e këti komiteti organizativ, që ka qenë sekretarja për gjithë shme Federatës Basketbollit Kosovës, Zënjusha Elvira Dushko, bashkë me gjithë stafin, që të vërtet, ndoshta nuk është e te për që ti falenderoj edhe njëherë këtu jo, ndoshta emër për emër, po duhet ti falenderoj për shkak se të gjithë kanë qenë në krye detyrës për më shumë se 3-4 javë të fundit, për më shumë se 14-15 orë, gjithë do ditë për të siguru që gjithë gjatë shkoj mirë. Oke, edhe Kosova doli kampione në këtë garë, po është ati mundesh me atregu më shumë për ka kualiteti, shfarloj gare, është kjo? Është gare divizionit C, ka qenë i vetëmi reprezentacioni Kosovës që ka qenë divizionin C, në gjitha 4 reprezentacionit tjera me cilat marim pjesë në kampionatë evropiani i kemi në divizionin B veç, kështu që prej vitit kaljun kemi kërku me shumë ngulm që të bëjmë organizimin e këti kampionatin në mënyrë që të kemi një farë përparsie komparative kundrejt ekipeve tjera për të kaljun në divizionin B. Prej 9 ekipeve cilat kanë marë pjesë, kanë qenë edhe 2 ekipe tjera jashtë zakonisht cilësore cilat i kanë pas njëjtat pretendime, ato kanë qenë Irlanda dhe Qiproja, cilat realisht e kanë zonë vendin e 2 Qiproja dhe vendin e 3 Irlanda. Dhe tash pas kësaj ne nuk do të kemi më asë një reprezentacion në divizionin C, do të kalujem divizionin B, ku janë, ku si vjetë kanë lujtë Rusia, Slovenia, Finlanda, Izraeli e tjera, do të dhëtë reprezentacion e jarë zakonisht forta. Synimi joni është që të vazhdojmë e lojrat mira, që të ndihmojmë këtyre djemve, të kryojmë atyre kushte matë mira për punë, dhe të sigurojmë që atat në japë një rezultate kësi qëfarë në edhe në dhe mbrëmë, sepse vërtet e diskutohat disa erë me shumë njerës ndryshëm, po që ka qenë basketbolit rive, po që ka qenë gare divizionit C, po vërtet krenaria komtare, kur fitohet një ndeshje e tilë, kur fitohet një titull, i qëfar do nivelli, vërtet ngritet. Kështu që nga kanë dhënë një emocion, mu personalisht një emocion pa përshkru shumë rëmë, po besoj edhe gjithë atyre që kanë qenë salë, gjithë atyre që nga kanë shiku, po nga reagimet që vi kam sot në gjitha
gjitha mediumet e ndryshme, po e shoh se ka pas bujt madhe kjo aktivitet i mbrëmshëm. Realisht për neve është kënaqësi e dyfisht, do të thotë, para është ajo ndjenja kombëtare që nevojë përmendje, e dyta është se i vend arritëm që ta përmbyllim në mënyrën më të mirë këtë aktivitet, këtë angazhim, po them relativisht gjatë për ne, ne prej vitit kaluar kemi filluar të kërkojmë organizimin prej januarit të dimë se do të jemi organizator. Ka 6 javë tash që punojmë intensivisht përgatitje për këtë aktivitet, kështu që për ne ka qenë sinqerisht një lehtësim i madh që edhe e përfunduam me fitore. Okej. Okay. Ti po thua edhe pse ka qenë divizioni, se po ne po e shon këtë se jam këtu shumë optimiste prej natyrës, edhe po e shon këtë anën tjetër që edhe pse janë të moshës së re, po na tregon kjo që basketbolli është ngritje e sipër apo? Unë po shpresoj shumë që do të jetë që është ngritje e sipër, mendoj se kemi shumë djem të mirë në këtë grup moshë, kemi shumë djem të mirë dhe vajzat të mirë, dhe në grup moshë atjera, dhe të dhe në moshën 16 vjeçare më tullë, edhe unë përbesoj që do të dalim për i tyre, spaku 2-3 nga këta djem që kanë lujtë mramë, për 2-3 vjetë do të jenë bartës të lojës të Kosovës, po ka shumë talent dhe shumë djem e vajzat cilë të duan basketbolin, shumë cilë popunojnë shumë dhe ne po përpiqemi të akryojmë kushtet që themi pas 5 apo 6 vjetë vërtet i kemi disa basketbolistë kulminantë. Okej, okay, edhe ne po shpresojmë. E çka jeni të punu ju për këto kushte? Uf, gjithçka. Realisht, Federata e Basketbollit Kosovës tash, unë jam që 5 vite në federatë, jam më pak se 4 muaj si kryetar, po kam qenë antar i bordit e komitetit ekzekutiv, kam qenë drejtori i reprezentacionit të A-të, tash jam kryetar dhe gjatë cërë kësaj kohe, fokusi kryesori i ka qenë pikrisht në punën e kategori 3-a, sepse për fat keq tek ne klubet nuk e shohin punën, klubet e basketbollit nuk e shohin punën me 3 si diçka që mund të sjellë përfitime, por më shumë si një ngarkesë. Edhe nuk ka punë sistematike në ato grup mosha, kështu që ajo që ne si federatë bëjmë është që përpiqemi që pikrisht atyre të krijojmë kushte pune, të asigurojmë trajnerët më të mirë, të asigurojmë gjitha ato që ne mundem dhe i kemi në duar tona, në mënyrë që të identifikojmë fillimisht talentet e pastaj të punojmë me ta sa më shumë që të mundemi për ta ngritë cilësinë e basketbollit hap pas hapi. Si do t'ja asigurojnë gjitha këto? Po duke ja ndarë fillimisht për ky është viti 5 me radhë ku ne ndajmë më shumë se 65 dhe 75 buxhetit për punën me kategori 3 edhe për zhvillimin e trajnerëve. Edhe po shpresojmë se kjo do të na jap rendiment. Okej, okay. E the edhe vetë ka më pak se 4 muaj që i në kryet federatës, ndonë se përmende që ke qenë edhe ma herët offer saj edhe ke qenë informu me gjithë shka, nuk është ke pik prej qëllit, ke qenë informu me edhe me të lashet edhe me të mirat e së kësaj si federatë, po ty që është po duket, ashtaj të klasin pak personalisht, ty si Arben, që është po duket me që i në kryet federatës? Realisht, kur i kam hyksa i gare, kam thonë, ndështë po ta dinin kundërshtarët se sa të lashja është, ndoshta nuk do të hinin fare garës, po unë kam qenë i vetëdijshëm dhe i kam hikse gare, duke qenë i bindur se do të mund të jap diçka më shumë, do të thotë që mund të fokusohem më shumë, të ndaj kohë më shumë dhe të bëj diçka më shumë për basketbollin e Kosovës. Mua më duket interesant. Është shumë sfiduese, është shumë merr shumë kohë. Them ton kohën se është një full time job, do të thotë është nëse ke kohë edhe të më marr vetëm me këtë punë me asnjë tjetër, ke çka të bësh në këtë postime. Po ajo që gëzon është se e kam një ekip relativisht të ri, përveç njërit, përveç komisarit Garave, unë jam më i vjetri aty. Do të thotë gjithë janë bile janë shumë më të ri se sa unë. Janë njerëz të gjithë basketbollit dhe të gjithë që kanë luajtur basketboll përpara dhe që e duan basketbollin. Mos gaboj, ti ke luajtur më herët, a? Kam luajtur edhe unë, po ti nuk e mban mend sigurisht. Unë kam luajtur deri në vitin 2003. Tregona pak për këtë periudhën tënde kur ti ke luajtur basketboll. Unë kam hyrë në ekipin senior të Prishtinës me më pak se 16 vjet. Kjo është vitin shumë të larg 1995. 94, në fakt fund 94 të fillon 95 dhe kam luajtur për Prishtinën deri në vitin 2003. Kam qenë ndims trajner për gjysmë sezonin masi që e kam luajtur basketbollin aktiv dhe pastaj kam pas një periudh tërheqje totale për basketbollit për 8 vjet. Kur thom totale, liron kam qenë në sallë 2 herë gjatë 8 vjetëve, kështu që jam tërheqë totalisht. Se paske do është edhe shumë basketbollin, se me pa zemër, me u largu kaq rënjësisht. Jo, edhe kard, prej sallës, edhe gjithë koha kur më zhdash në umarë me prioritetit tjera njërë, edhe kur ndoshta jam ngop me basketbol, sepse kam fillu shumë herët, edhe kemi pas të lashe, atyresht si qka
një sportist i ri, kemi pas të lashe me njerëz dhe me kasta ndryshme brenda klubit ku unë kam marrë, ku unë kam garu dhe si një farë forme bunti, një farë forme kundërvënje ndaj asaj për një periudhë gjatë s'kam qenë aty. Po në vitin 2011... Do më thënë edhe ti po i kuptoj shetash sportist e rin, apo basketbolist e rin nëse nesër të vjenë edhe thëtë kryetarën zdo më me qenë pjesë e reprezentacionit për këto pak naci, për shembull. Absolutisht, më mendoj se është përparësi që dhe vetë kam lutë, kam djersit fanelën dhe kam qenë pjesë e Prishtinës si lojtar, dhe thëtë edhe në të mira dhe në të këqia. Edhe kemi fitu, edhe kemi hup, edhe jom dy herë kom hup finalen, edhe dy herë kemi fitu finalen, edhe kom hup në finalet kupës, edhe kom fitu finalen e kupës e tjera, dhe thëtë e di jarë zakonisht mirë mentalitetin e sportistit. Unë mendoj se është për parësi për këta djemë cilë tash njesër do të vinë të unë, sepse unë i kuptoj ata. Ne nuk kemi pas dheri tash përveç atyre cilët kanë shtetësi tjera, cilët nuk kanë doa shërë të vinë e të luin për Kosovën, për kanë vendosë me mbetë me lujtë për reprezentacionet tjera. Për e këtyre djemëve cilët i kemi vërtet për Kosovën, nuk kemi pas në një rast të tilo, dhe besej që nuk do të kemi, sepse loja për reprezentacion është qëka tjetër, është ma shumë krenari, është ma shumë prestigj, është ma shumë sësa loja për klubin, dhe këtë jam mundu që t'i them gjithë lojtarëve të reprezentacionit prej ditës parë, në kam pas kënaqësinë që t'kenë qenë drejtori parë i reprezentacionit Kosovës vitin 2016, reprezentacionit A, dhe po e them drejtën në Bliron, mos kisha qenë drejtër dhe mos kisha qenë udhëhec i ati grupi ku herën e parë, kur është intonu him një onë, jënë gënë të kajtë për dhejtë. Sepse është vërtet një krenari e madhe, është vërtet një ndjenje madhe me mbrojt në gjyrat e shtetit tënë, edhe atë që e thash edhe në atë postim të sëtëm, është se vërtet këta djem dje të regun se si duhet luftu dhe si duhet me qenë luan të rrenë dhe ashtu, vërtet i bon ndere dhe vetës edhe klubeve t'yne dhe familje t'yne, po dhe shtetit. Edhe nuk... Natyrisit në sport gjithmon ka pak naci, po pak nacit nuk mund t'jen pëthuaj se kur ashtë në dhasa që ti që dorë për reprezentacionit. Në tregove dheri të këpjesa kur jesh këput të tajtë jesh prej basketbolit, po nuk ma tregove arsujem pëse u rikëtheve. U rikëtheva në një moment të fështirë për klubin tamë në Zemrës, për Prishtinën. Ishte një moment kur flitej për shuarje, për ndërprerje, për formim të klubit të ri e tjera, dhe ishim një grumbull i djemëve që kishim më parë kishim qenë lojtarë aty, dhe thamë që nuk do duhet që të lejojmë një gjatë tilë. Dhe me, thëmë, iniciativën e tash kryetarit të klubit, u këthyem, hymë në bord të klubit, si unë kam qenë antar i bordit, dhe prej vitit 2011 dhe rinë vitin 2013, fillimisht, pas taj kam do ndërheqë kur kam hynë Federatën e Basketbolit Kosovës. Prej aty... Konflikt interesa, a? Jo, realisht me statut një nuk e kemi këto si konflikt interesi, sepse kemi dasht që antarët e bordit në Federat të jenë përfaqësues të klubeve, sepse është... Federata është thjesht një servis i klubeve. Do kemi dashtë që jemi pikrisht alu e matrollit, mas jemi policë. Po, kër një person të të klubi jam i Zemrës Prishtina dhe ka një rol kërë si ti tashmë si kryetor, atëhere normalisht që të shkon mendja me thonë, okej, kuj ma përpara indi... Klubi jam i Zemrës në vitin 2011. Mirë, e tash ka dojnë për i Zemrës, për pak vjeta. Jo, realisht në kam një shkutje për i Prishtinës... Mjaft ma herët se sa që jam zjedhë kryetarë i federatës. Natyrisë unë shije me miqtë mi aty dhe flasim për basketbolin në gjitha nivellet, po nuk kam qenë pjesë aktive e bordit Prishtinës për 2-3 vitet e fundet. Nuk kam mujtë me vënë aqë sa duhet në atë bord edhe në bordin e federatës një të njëjtë në ko. Edhe kam vlerësu në një moment që aktun, gjë që ja kam përcjellë dhe edhe antarëve tjerë të bordit Prishtinës atërë se nuk mund t'japë sa duhet, kështu që është më mirë që të tërhiqem, të lëvem për njerës tjerë të vinë dhe t'japin kontribut, sepse është e pa mundër në rrasë të donë, të vërtet me dhonë kontribut në një bord, një federate, sportit nëmër 2 në Kosovë, t'jesh i kyqër drejt për zrejtën në një bord, një klubi, është e fështirë, për mua ka qenë e pa mundëshme. Unë i kam fokusu, i kam përqëndru krejt energjit e mija në punën në federatë, kam qenë jarë zakonisht i angazhuar aty dhe s'ka mujtë me qenë edhe nga klubi. Ajo që duhet me thonë është se unë kam lujtë veç për Prishtinën, në të njëtën ta, po interesat e basketbolit tash jëmë përtej interesit Prishtinës për mu. Edhe një gjatë tjetër do me thonë që për 5 vjetë sa e më federatë, me vetëm një klub kam pas gjithmonë të lashe
probleme, edhe mos pajtime. Ajo është pikrisht klubi basketbollit Sigal Prishtina. Okej, okay, urojmë të mos jetë vetëso për me justifiku këtë. Jo, absolutisht jo, absolutisht jo. Sigurisht se shumica shikuesve të juaj do ta ndëgjojnë këto për herë të parë, por njerëzit që janë komunitetit të basketbollit e dinë këto shumë mirë. Ah, okej. Okay. Po mirë, sa shikuesit na e kemi mix kështu, dikush shumë fan i muzikës, fan si muzikës, dikush i basketbollit, dikush i futbollit, kështu që për ato thash me informu edhe pak më detajisht. Faleminderit. Po ndryshe Arbeni jashtë basketbollit edhe këtyre angazhimeve ndonë se tregove që nëse ki kohë me u marrë të ditën keq ka me punu në zyrë të federatës, po jashtë aksoj, në qka tjetër të kemi të angazhu, ose qka bën tjetër në kohët lirë, a kemi ndonjë pasion tjetër? Kohët lirë dhe doja të kemë, vërtet, po kam jashtë zakonisht pak. Unë jam vendin tim të punës, se kjo është pozitë nderi në federatën basketbolit, nuk është pozitë punë, nuk është vend punë. Unë jam drejtori i Odës Tregtare Kosaru Turke, drejtori ekzekutiv i asaj ode. Jam jurist në profesion dhe jam konsulent ligjor për një sër kompanish. Edhe prej 12 vjetë tash e kam dhe një kompani time të vogël i cila ofron shërbime për timet të sekretaris. Okay. Dhe do t'i kam tri puna tjera përveç basketbolit, pa e që ka për përpichem edhe që ka do të bëj për derisa t'jon këtë post, është që jam marrë vesh paka shumë me partnerin në firmë, që nuk do t'jem aty okay. Aqë sa duhet. Qa ta dhe kështë të tërë mësa, Leona, së të mos mësë të fitore të mrekullushme jo, jo, absolutisht, absolutisht. Jo, për një periudhë caktu në kohore, si që dhe jam, e kam dhonë këtë betim para delegatëve cilë të më kanë zgjedhë me 5 prill, kam thonë që do t'i përkushtohem me gjitha kapacitetet e mija basketbolit. Duke qenë i bindur se në atë mënyrë do të mund t'i arrijmë disa rezultate, do të mund të vëjmë një strukturë, pastaj me shpresë në një ditë do të vazhdoj strukturë të funksionojë vetë. Kohë të lirë kam jashtëzakonisht pak, zakonisht jam i angazhuar me punë, atë pak kohë të lirë cilën e kam përpiqem që ta kaloj me dy vajzat e mia, cilat për fatë keq nuk isha aq shumë sa kisha dashtë me i pa, dhe nuk kam kohë që t'jem me to aq sa kisha dashtë me pa, po ato i kam bërim të energjisë dhe bërim dashurisë dhe bërim të vullnetit për jetë, kështu që kjo është Arbeni. Ato pak kohë që është që më themi kështu pak fatë keqësisht, bjen me kalu me to. Ok, e përmandëm shkurt këtë pjesën e basketbolistëve cilët punojnë për vendet e ndryshme të botës, dhe me to nështrojnë punën si basketbolist. Ka pas të tilë, besoj që ndështë a janë ftu prej Kosovës për me qenë pjesë për fatësusës tonë, a mundemi me i thonë komptare? No, mundemi. Se në për tri fjallë po e të gjë këto reprezentacion, për fatësuse, komptare, kështu që qësht nga kushton zemra. Janë që në njëmë për njëtë në gjërë, realisht e janë djemë të vajtë atë më të mirë, basketbolistët më të mirë atë që të nga përfatësojnë neve, kështu që do t'i qujmë si do, mos t'i prekim dikën. Kë kemi provu me e marë që lunë jashtë edhe fatkecishë s'kemi gjithë mënyrë të bashkëpunimit. Ti përmendu me emra? Pse jo. Për t'ju këthy pak historikut për t'a tërgu backgroundin e kejtë kësaj, dhe të nejmë vitin 2015, ma dja dhe para antarësimin në FIBA, kur ishte veqe qarë që do t'antarësohemi aty, dhe do t'jemi, në një tartë metafor, do t'jemi garus, ne e patëm dërgu një listë gjatë me emra në FIBA, me lojtarë tonë të cilët kanë lytë për reprezentacionit tjera. Ajo që duhet thënë është se për shumicën tërmuse për i tyre, ftesa për reprezentacionit Kosovës ka qenë shumë e shajtë dhe gjithë janë, do të thëtë shumica tërmuse janë përgjigjë ftesës. Me gjithë se, do të thëtë, Edo Azemi ka lujtë për Shqiprinë më parë, Nadan Berisha ka lujtë për Poloninë më parë, Yll Kaçaniku ka lujtë për Turqinë më parë, do të thëtë, gjithë ata janë përgjigjë ftesës dhe kanë arë, edhe disat tjerë, fakt, janë përgjigjë ftesës dhe kanë arë për lujtë për reprezentacionin e Kosovës. Por, i kemi pas 2-3 djemë të cilët nuk e kanë pranu këtë ftesë. Unë e vazhdoj t'jem me shpresë që ata do t'a kuptojnë që vendin e kanë këtu, edhe që ata një ditë do të vendosin e t'vinë e t'luin për ne, sepse lojtarë si Kenan Spahiu, ose si tash Iriu e Don Magjuni e tjera, ata për momentin janë duke lujtë për reprezentacionin e tjera, po më besoj se ata e kanë të qarë që t'vinë dhe t'japin emocion që farë i dhanë, këta dje maqëtri, dje vendit vetë është diçka shumë e madhe dhe shumë e shajtë se sa që farë do reprezentacioni tjetër, ku ata me gjithat përfundimisht e ndjen vetën si t'huaj.
E kisha knatë sinë që e kisha këtu ish bashkëlojtarin tim Besim Magjunin, i cili është baba i Edon Magjunit, tash reprezentu si Finlandës, edhe patëm një bisedë me të dhe me Edonin, a ishte i pranishëm edhe gjemë finale, edhe unë a bëra mi dje që dera e reprezentacionit Kosovës është e hapën në gjithë moment kur ata mund të vendosin për të arë për të luj për ne. E që sigurisht dërsta arsyja e mos ardhjes tyne, ka qenë diçka sa i përket çështjeve të tyre personale apo nuk është se ka ndonjë ndonjë arsye kështu të konkrete? Të dy apo edhe jo vetëm këta dy, por edhe shumë tjerë, edhe dy a tre tjerë të cilët i kemi që luajnë jashtë për reprezentacione të tjera, janë të rritur dhe të kalitur në ato vende. Edhe realisht kanë ndjerë një farë lloj obligimi, në madje Edoni është i lindur në Finland, atje edhe ka zhvillu krejt karierën e vetë, tash është në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, apo Kenani, cili ka shku si shumë i ri në Turqi, dhe aty është kalit si lojtarë, dhe ka ndi një farloj obligimi për shtetësim cilën e kanë marë, e cilë atyre ju kanë ndihmu në karierën e tyre dheri në natë moment të caktum, kanë ndi një far obligimi për me vazhdu me kontribu ati i shtetë, dhe natyrisë e nuk ka kemi parë për të madhe këtë punë, ne kemi kuptu që zhvillimi i karierës ty në për ta është prioritet, për mu personalisht dhe sigurisht Federatën e Basketbollit dhe të ishte prioritet që ata t'i kemi këto, që ata t'vinë dhe t'japin për vendin e tyre, sepse për lojtarë t'ilë ne kemi nevoj jashtëzakonisht madhe. Okej, edhe për fund, me pas qenë kjo pozita e kryetarit Federatës Basketbollit, si kuror e mizave, kështu mja nërzu, pa pas nevojnë për vota dhe për një bërë që votën e ku ta di unë këtë mënyrën e përzjedhjes, kujt ja kështë dhuru? Emër? Po, kështë e falë di? Vërtet, nuk mëjme të adhoni emër, sepse nuk e kam ndu kur kësisaj. Ajo që kësha pas qef me bo, është që mi adhuru një sportisti, një basketbolisti më të madhë se onë, një menageri më të mirë se onë, sepse kjo është trendi tash në krejtë Evropën, trendi është që basketbolist vinë të këtë heqin federatat, përshka këtë asaj që e diskutu ma erët, që e kuptan ma mirë momentin, e kuptan ma mirë lojtarin, e kuptan ma mirë trenerin, e kuptan ma mirë gjithë tjertë, po kësha dash që një dit me e marë këtë federatin basketbolit menagjim një gjalli menqëm, një gjalli që një vajzë, pëse jo, e menqëm e rejtë që ka lujtë dhe që është e aftë me menagjum ma mirë se onë. Emër s'ki? Jo, emër nuk kam, për fatkeqë nuk e komendu kur asisaj. Ajo që është fatkeqë për komunitetin basketbolit, tërse ka shumë njerës shumë të mirë, ishë basketbolist edhe njerës staftë me përgaditje akademike shumë mirë, atë cilët janë jashtë basketbolit, edhe do të doja që ata njerës të shohë pranë vetës edhe mbranda basketbolit, edhe mas ne i kësha pasë shumë atletë me të adhonë edhe një emër edhe mi adurzu atë kurorë t'i kujtë eventualisht. Okej, dere te kjo moment, baje kurorën për faqën atë njësirë, ta shio si mesë, po si kryetori federatës. Arben, falimderit shumë për kuhën edhe urime edhe njëre, edhe gjithë djemë bëksu për mes te e mandetje për tjallë jau që njës të njështë, tu i shkruju, a këtë në e grupa që shka njës të njështë, ka për shumë falja, edhe në ka uru fitoran. Falimderit shumë, falimderit për tesë, në shkënasi që të mund t'jemë ju. Punë të më barë. Falimderit. Prej kësaj bisede me Arben Fetom, po juftoj që të ndjekim blokun e dytë marketingut dhe të të këthemi në studio me kolegun të nga portali rrëtëvë 21.tv për të pasë cilat lojme kanë qarkullu mësë shumëti në show business-at.